se të studiosh, të fillosh që në klasë parë fillore, të studiosh ta marrësh muzikën si profesion. Unë si profesion e kam pa muzikën 4 vitet e fundit shkollimit tim. 4 vitet universitet. Kurse këta kanë filluar që në klasë parë fillore. Dhe është një studim ti llogaritmi duhet pothuajse çdo ditë përveç të tjerave dhe të ulën për shembull studion instrument. Nuk diskutohet. Disa orë, 2, 3, ku diun si çfarë. Ne jemi duke folur me njerëz që vdesin për muzikën e Gjergjit. Ne jemi tifozat e Gjergjit. Ta thash që në fillim dhe na pëlqen realisht muzika që bën ai, po kur them un, një pjesë njerëzve me aq shije modeste sa kemi ne. Do doja fret të ndalesha me ty në fund të intervistës në një moment shumë interesant televiziv të karrierës tënde, që quhet Ethet e famshme, sepse talentet e para të vërtet muzikës kanë dalë nga Ethet. Po them Elvana Gjata, nuk janë të para, to janë tati momenti, se talentet të... Them, të para, s'po them të para, po një blok i mirë talentesh. Një blok i mirë. Që pastaj. Kemi dhe Luizin që kemi këtu në Big Brother, pra ndaj them që desha me të nga spuj. Po dhe Luizi ka qenë ke edicion i dyta, po i tretë, se më i dyta i tretë. Se të parat kanë qenë Anjeza, ke du më thonë Anjeza, Rosela, këto kanë qenë. Rosela, po. Po, e thetë u këthyn një fenomen, një gjarje shëqërore, në fakt. Unisën, du më thonë, Adi ishte ai që krasë dhe që na e propozoj këta, me gjithë Pali Kukën, që janë dy miqtëmi me cilën e kemi punu gjatë, si më thonë, sepse janë disa njerës që të shoqërojnë, e kuptonë gjithë kohën. Dhe ata e mërat më dhej në fushën e vetë pa tjetër, që në përshëndesim. Pa diskutim. Dhe pastaj kjo këthy u bo problematike, du më thonë, kër kemi bo këtë edicionin e të në digjimeve të para në Tiran, ka qenë Muzeo Komtari rrëthu me njerës, kemi thyrë policin për me hy. E di majmën. Ka qenë një gjotë, po si shduket, ishte dhe e para e këti formati, që njerës, si me thonë, si që ishin, ashtu para qiteshin, edhe ka dhe një gjotë që neve kemi bo me seriositet shumë madhë. Ata se diskutaj. Bile, nofta nga i herë dhe motej për se shduket, si me thonë, s'kemi të leru as vetën. Ti më fa ke qenë profesori, nuk është e gabuar që fësemi rept në të durën, sepse dhe një imajin e korekcis fantastike dhe të kalonte, do me thënë, para filtrit tënë, do thënë dhe që me gjithmend kështë talents. Dhe unë dhe ndalë dhe shë pak me përtet ke Luizi, dhe shë ndalë shë pak, me që kjo është bërë personajë, dhe shë tani vërne, si ka qënë, qa kujtime shke nga kjo njëri në të ko? Luizi, ja ku e kjo është një foto asaj ko? Luizi, Shkodranje. Shkodran? Shkodran, jam personat konqëm. E mërtet kjo. Shëkjëri. Ka qenë... Po morë kanë është të mërtet. Gogja i mua betit. Këshu që... Edhe ka qenë dhe shumiri atërë, se këtu po flasim për ca vite për para. Po këtu një 5 metrë ndoshta? Edhe ishtoj edhe në gjotë vogër. Po, në 16-17 vjetë, po, ke shumë të drejtë. Edhe këto ishin të gjithë, kështu, le themi të ri, se s'mund t'i themi fëmi të mirë, shumë pozitiv, dhe ne në këtë aspekt neve e kishim të letë mardhonë me ta, bindeshin. Edhe punonin edhe shumë, se ishin gjdo ditë proa, paradite, mazdite, edhe pëthuj se shkëputishin nga shkollat fare. Kishin një program shumë të njëshur, sot marote, jabat, nesur, saktoshin kongët, gjdo ditë, paradite, mazdite, neve vetë, bëshim proa me ta. Edhe një kuptim jemi të knajqur që, si me thonë, ajo punë, dha diqka, dha një produkt. Përveç, le themi kësajt anës të mardhonja si këtë bëde me televizionin, me këta që njerëzit kuptun sa gjona, ose nuk kuptun sa gjona tjera, si me thonë i lindën më shumë pytje se shkishin. Ishte avantgarda jo për momentin përkohë. Edhe produkti artistik ishte diqka që i vlenë, edhe që shpesh herë, si me thonë, vazhdo në akoma sot e kësajt dite, t'japi efektet e veta. E në këtë kuptim jemi të najur gjithë si grupë që, dhe me dhe nësa e rikujtojmë është një nërë, si me thënë të punë dhe më të mira që kemi bëgë shumë blokë si punë e madhe.